Kur jeta të nxit, a e di se çfarë të bësh? Jo, nuk e di. Vazhdo notin, vazhdo notin, vazhdo notin, notin, notin. Ajo që ne bëjmë është vetë notojmë. Dori, Not. ti nuk je në vete. Ho, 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 Dori. Unë e dua shumë notin. Dori. Dhe kur do të notosh të një E sheh që nuk mendoj më. Atë këngën ma fute në tru. Më fal. Dori, sheh ndonjë gjë? Dikush më kapi. Isha unë, më fal. Oh, kush je ti? Kush mund të jetë tjetër? Jam unë. Mos je gjë ndërgjegja ime? Po, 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 jam ndërgjegja. Kemi kohë që nuk flasim bashkë. Si je ti, mirë je? Oh, mirë, nuk qahem. Ah, mirë. Atëherë Dori, tani duhet më thuash, a sheh ndonjë gjë? Unë shoh një dritë. Një dritë? Po, ja prej andej. Hej, ndërgjegje, mos kam vdekur gjë? Jo, jo, edhe unë e shoh atë. Çfarë të jetë? Sa e bukur që qenka. Ndihem i lumtur. Kjo ka shumë rëndësi për mua. Unë dua ta prek atë. Oh. E ktheu. Eja prap këtu. Unë do të kap ty. Do të notoj me ty. Unë do të kap ty. notoj me ty. Unë do të kap ty. Do të jem shoku yt më i mirë. A, ndjesia e mirë iku. Nga po iki, maska! Maska! Pa maske! Oh, nuk shoh asgjë. Po ajo? Ej, shi një maskë. Lexoje! Ah, të më falësh apo më pak se s'lexoj dot, kam nevojë për dritë. Ah, këtë desha. Baj aty po deshe. Vetëm ma lexo! Mirë, mirë. Zoti me vrik. Ah, p. Ah, mirë, p. Sher, sher, p, sher, p, sheri, p, sheri, sheri, pi. Sheri, ah, i përket p, Sherman. Po Sherman? Po kjo nuk ka kuptim! 42, 42, 42. Drejt të lutem. Oh, voilà. 42. A ka ndonjë 42 Wolfie Way? Mirë, vetëm mbaro leximin. Shpejt, shpejt, pak më shpejt, më shpejt, lexo shpejt. Lexo shpejt, po them, shpejt. Sidney, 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 Sidney. Kam vdekur, kam vdekur, kam vdekur, kam vdekur, kam vdekur, kam vdekur. Ah! Ja dolëm, ja dolëm, ja dolëm, ja dolëm, ja dolëm. Nuk do na hanë sonte, nuk do na hanë sonte. Jo, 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 nuk do na hanë sonte. Dori. Ti, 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 të vdes. Dori. Ti, do. Më thuaj çfarë dreqin lexove në masë? Po Sherman 42 Wolfie Way Sidney. U kujtova atë që lexova. Unë zakonisht heroj, po sot u kujtova për herë të parë. Po Sherman 42 Wolfie. Prit, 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 Ku është kjo? Unë nuk e di, e kujt i duhet. Oh, unë e kujtoj. Ah! Po Sherman 42 Wolfie Way Sidney. Ej, e kujtoj prap.